Vlerat e kulinarisë tradicionale të Gjirokastrës u vendosën në qendër të aktiviteteve në kalane qytetit në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore. Panairi mblodhi disa prej mjeshtrave të gatimit tradicional që operojnë në qafën e pazarit, të cilët patën mundësinë t'ju ofrojnë turistëve të shumtë një ditë veçantë me plot elemente shije. Gatimet e larmishme të qytetit i shtohen tërheqjes së Gjirokastrës si trashëgimi kulturor që mbrohet nga UNESCO. Të kënaqur dhe duke shpresuar se aktivitetet të tilla të jenë më të shpeshta, vetë kuzhinierët tregojnë se marrin çdo ditë vlerësime maksimale nga turistët e mbar botës. Prezantojnë disa nga gatimet tradicionale Gjirokastrës dhe këto gatime t'i vazhdojnë edhe brezat, t'i trashëgojnë, sepse është një vlerë e paqëmushme. Kjo kafe është kafe guri, është tradita Gjirokastrite. E shtipim në gur, të rjetën e kemi mësuar nga plakat e para, edhe unë e vazhdoj akoma dhe tani dhe sot e gjithë dita. Këto aktivitete janë shumë të vlefshme, se edhe ne tregojmë vlerat e tradita që ka Gjirokastra, që ka shumë të mira, si në kulinari, ashtu edhe në vlerat e tjera të trashëgimis kulturore. Pasha qofte ne kërkojnë shumë, sa vinë turistët, thonë pasha qofte. Specialistja Eni Quqi pohon se ky event synon ekspozimin e të gjitha vlerave të Gjirokastrës, përfshirë dhe kulinarinë. Qëllimi i këtij aktiviteti është për promovimin e vlerave dhe trashëgimisë kulturore që ka Gjirokastra dhe pikërisht ndaj është zgjedhur dhe kalaja Gjirokastër për të promovuar kulinarinë njëkohësisht të gjitha këto pasuri që ne kemi. Me dhjetra turistë nga Kanadaja, Finlanda, Gjermania, Italia, Kina dhe vende të ndryshme të botës kanë vizituar Gjirokastrën duke sjellë trefishim të numrit krahasuar me një vit më parë.